Unë e ku qupra jam në Tech Gate, ku për Black Week është një zbritje deri në 70%, e kjo zbritje do të zgjasë deri me 39 orë, e këtu afër meje, unë e kam edhe menagjerin e kësaj pikës, Ardian Berisha. Zotri Berisha, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. A mundesh më na tregu ma shumë detaje për këtë zbritje? Po, në Tech Gate çdo herë ofrojmë zbritje gjatë gjithë kohës, por kësaj radhe për Black Friday është pak më ndryshe. Kjo është mënyra se si dëshirojmë që të shpërblejmë klientët tonë për besiklinë e tyre ndaj kompanisë tonë dhe që t'i ofrojmë çmime të arsyeshme me një cilësi dhe cilësi të lartë të produkteve. Zbritjet në Tech Gate janë nga data 25 deri në 39 orë dhe që produktet e shumë kërkuara po shiten shumë shpejt. Andaj edhe sasia është limituar, kështu që nxitoni që të kapni ofertat në Tech Gate. Tjetër çka kemi më rëndësi është edhe përfitim është shtesë që sjell kjo kompani Tech Gate, që është periudha rehatis 30 ditë pa shqetësim. Në rast se klienti e merr një produkt për shembull një rrobë balorëse, edhe nuk është i kënaqur me performancën e pajisjes, atëherë mundesh brenda fatit 30 ditorë të kthehet produkti dhe kthimi i parave është i garantuar. Kjo bëhet edhe një lloj dokumenti, si lloj kontrate, që klientët është edhe i sigurt edhe për kthimin e mjeteve ose parave se çka do të shkapë pa problem. Në Tech Gate është periudha rehatis që askush nuk e ka kontra këtë farë pjese. Tjetra është që tek ne, si që ceka dhe ma herët, në rase klienti dëshiron të merë rëbalarëse ose frigorifer ose diçka, pa problem e merë edhe e provon 30 ditë dhe këthimi mjetëve është i garantuara tek ne. Ju lutëm përfitoni nga kjo zvritje tani, ju mirë presim Tech Gate për krejtë. Atëherë unë këtu afër vetës kam edhe Holta Burovcin, e cila është marketinge, udhëheqës sektorin e marketingut. E ne do të vizitojmë pak a shumë edhe këto zbritjet e cilat janë këto, edhe do na tregon edhe pak më shumë detaje. Përshëndetje gjithëve, unë jam Holta marketingut edhe do t'ju informoj më shumë rreth produkteve të cilat i kena edhe ofertë. Qysh e cekët, kemi deri në minus 70% zbritje, e fillojmë prej televizorit të Samsungut me që i kemi edhe ofër. Është televizori Samsungut 55 inç, mundesh me po edhe çmimin, prej 399-ve është në 699 euro. Si me thonë ai certifikat të gjitha i ka të shkruara, nëse veç ki mundësi me afru kamerën, edhe i shohet të gjithë publiku. Vazhdojmë tek rrobalarësa e Samsungut e cila e ka një super çmim, e cila është me një super ofertë, vetëm 299 euro. Apo na tregon pak Holta se apo ka shumë vizitorë, se do mas tu ditë sa është zbritja, deri në 70%, se është një zbritje kogja e madhe. Zbritja ka fillu prej sot. Ka pas edhe më herët për shkak që i kemi bo para lajmërimin, edhe njerës ka minu që ka njës që ato ditë që kure kam po. Po zbritja ka fillu prej sot, prej 25 nëntorë është deri me 39 orë. Edhe ne ju mirë presim. Kjo është rrobalarësa cilën edhe ju tregova, është A3 plusa është shumë e mirë edhe nuk hargjën rrymë, se mas shumë të e kërkojnë A3 plusa. Është 9 kg edhe i ka 12 programe, pra që shë thash është vetëm 299 euro prej 529 dhe ka 2 vite garancion. Vazhdojmë tek pjesa e Rosierit. Rosieri është një brand gjerman, e cili në shumicën e produkteve ka 5 vite garancion, përveç kondicionerve aty i ka 3 vite garancion. Tek pjesa e Rosierit e kemi pjesën e kuzhinës, e cila është me produkte mëntuse. Është si set edhe mundeni me marrë me krejt me zbritje. Është në atë pjesën e nej nëse vishkë shumë mujtë me vazhdu. E gjatë kohës që shkojmë, i shojmë edhe produkte tjera, të cilat mini fura, du me atë regu që është vetëm 30 euro prej 70 euro. Që mundeni me po, është standarde. Edhe pjekën i bënë në 3 nivele. Tek brendi Bosch, kemi minus 30% zbritje, qka do të qoftë, mi aftën me konë vetëm për brendit Bosch, edhe në shumicën e produkteve ka 3 vite garancion. Këtu jemi në pjesën e femrave, në pjesën ku na duhet ma shumë të neve. Shumë e vërtet. Edhe për du mi u të regu që kjo tharse e flokve është vetëm 30 euro. Prej 55-ve, edhe për i Remingtonit për i firmës që njët mas shumë të. Vazhdojmë pra tek teknika e bardhë. Edhe nëse dëni me bu waffle, se soher
Po e, si gjithë të biju në olje. Ska problem. A shumë zbritje sa normalisht do hapni po na bjen për mund dollë? Edhe po du mi u të regu, kjo është pjesa mas shumë të që e përdorin fmit, kësha thonë mas shumë fmit. Unë e bërvejti qdo më nxas, e kom blejt qdo, dhe qdo më nxas, so është unë, s'kom qka me bu, bëj waffles. Edhe e ka qmimin vetëm 15.99 prej 29.99. Ju mirë presim edhe këta me borë. Super një bolet qëm. Pra kjo është teknika e borë. Shkoret, fur, enlarse, plaka, frigorifera montues, aspirator dhe shumë elementet të tjera, produktet të tjera të cilat normalisht na nevojitë në kuzhinën tonë. Po du mi u tregu njën e prej mikrovalave, cilën e kena në ofertë. Kjo mikrovala aerosirit me 5 vite garancion është vetëm 99 euro prej 199. Njën furat aerosirit më faqë të tërpi. Super zbritje, qëfar mesajë ki për fund, mi thonë të gjitha tyve që janë tukë në shikuar, për këto zbritje, mërmoar? Du mi të regu krejtve që na, si kompanjeri, Tech Gate, ju mirë presim gjdo dit, sepse gjdo dit kemi ofertat të reja, edhe gjdo dit poshtohen produktet të reja. Nuk na mungon asgjë, edhe besoj që mundin me plëcu shtëpin tuaj me pajisje elektroshtëpijake, vetëm nga Tech Gate. Faleminderit shumë, Holta. Faleminderit edhe juve. Atëherë Naim, unë e prej këto ju thëmë që të gjithë vetëmive që janë duke na shikuar, lokalit Tech Gate është i hapur nga ora 9 e mëngjesit dhe deri në 10 të mbrëmjes. Tech Gate operon me 11 pika, e atëherë unë s'kam bëjt tjetër përveç me ju thonë hajdeni edhe vizitone. Nëse nuk jeti shka tjetër Naim, unë kaloj linjën të kjo. Që me Rolinda për të lidhjet drejt për drejt?